Prej më shumë se 10 vitesh jetojnë këtu. Këto janë pallatet e agroeksportit, në të cilat janë shpërngulur që nga viti 2003 familjet që jetonin në ambientet e portit të Durrësit. Problemet me të cilat përballen çdo ditë këto familje janë të ndryshme, si infrastruktura e shkatëruar, mungesa ambientesh për moshën e tretë dhe fëmijët, apo dhe shpesh me mungesë të ujit të pishëm. 10 vjet, sa po bëjmë? 2003 kemi ardhur. Çfarë probleme keni ju vetë? Ja rrugën tregullojmë dom. Këto të shtrohet rruga. Apo vinë vetëm për votat? Na thonë të t'i bejmë. Shumë. Kur vinë zgjedhjet, na thonë të t'i bejmë. Të t'i asfaltojmë. Pasaj, hedhin qikë zhahori, ikin prapja gropa gropa e shberë. Po probleme tjera, me qa hasin i uve këtu? Qa probleme tjera hasin i përbaleni? Me ujnë gjatë verës, nuk e di. Plot, më dy ditë, na vjen ujnë, më herë. Qa probleme, plot kemi probleme këtu? Ku të ankojsh? E shekot. Këtu ka të gjithat këqijat. Hajde, hajde këtu. Këtu jashtë zakonisht jemi keq. Tamam shkojnë futur me një sallë derrash. Ne ka futur dhe ka spyt njeri për ne fare. Gjithë rruga është e keqe, kemi 15 vjetë tu, nuk është shtruar. 100 tërë kërkesa kemi bërë, në ka gënyër. Ne kemi të 12 vjetë tu që hecim në përbalt. Nuk kemi një vend për pleshtë, me najtë, me lujtë i dojtë dhe më nëse ne pa punë njëna. Jemi këshu, hava. Kjo është e para punë për ne, vetëm rrugët në ashtërat. Sa e vinë për vota, për gjana, jo dhe ështërëm, se është a njëri. Menduan se do të bërë një jetë më të mirë duke patur një shtëpi tyre, por tashmë këto familje janë lënë harres nga organet e pushtetit lokal. Madje, disa prej tyre të lodhur nga premtimet e pambajtura, i kanë nxjerrë në shitje banesat ku jetonin, ose janë larguar fare prej tyre.